Vetëm pak ditë më parë është marrë nga ministri bujqësisë Edmond Panari dhe vendimi për të ndaluar peshkimin e liqenin e Shkodrës gjatë periudhës së riprodhimit. Ky vendim do të fillojë të zbatohet prej datës 1 prill dhe do të zgjasë deri në datën 30 të këtij muaji. Natyrisht peshkatarët që kanë këtë liqenë si burim jetese nuk janë dakord. Madje ata argumentojnë se dëmtimi nuk vjen nga peshkimi i rregullt, por gjuhet tia e palishme me dinamit. Ne gjuhet me rrjeta 14, veçëm për kubul e për cefull, se nuk kapim pesh tjetër këtu. Dinamit e gjeneratori, që është dëmtus, se së përmendin lekët e përmytjeve, se sa përmendin 5 lekshet e kubles ose cefullit që kapim të she. Që kanë gjerë ligjin, është bon shumë mire, por që gjuhet shumë me gjenerator. Policia nuk merr mos asisan policia ku finita, ku shiko këta, për t'i nalu. Kja është kryesoria, gjeneratori. Edhe pas tyre kundërshtimeve, organizata e menaxhimit të peshkut është e vendosur të zbatojë me rigorozitet kufizimin e peshkimit për një muaj në liqenin e Shkodrës, ndërsa për sa i përket aktiviteteve të palishme, do të ketë kontrole të vazhdueshme dhe personat apo subjektet që do të kapen në flagrancë do të ndiqen penalisht. Masat janë marrë plotësisht. Gjotit palishme nuk do të ketë liqenin e Shkodrës. Ai person që mundohet të kryejë këtë lloj gjotie do të ketë përballje me ligjin. Janë 20 vite që nuk ka bën asnjë ndërhyje dhe po bëhet si mjet. Ne jemi të vendosur në punën tonë. Kufizimi gjuhëtisë së peshkimit gjatë këtij muaji ka për qëllim mbrojtjen e biodiversitetit të gjallësave në liqenin e Shkodrës. Sipas ligjit të ndryshuar, kjo ndërprerje do të jetë e përvitshme, ndërsa do të lejohet peshkimi me grepa për ngjallat dhe vetëm për disa varka të pajisura me leje të posaçme.